njeriu rrotel, është ai njeri i cili rrin në rrot. Njeriu beqar e quajnë beq. Njeri i arritur është ai njeri që han orra. Loti lotin, s'po ma përret, se gjithë ditën kam gri kep. Njeri i motur është ai njeri i cili e din sa kila i ka. Njeri larg pamës është ai njeri që këshyr në turbi. Njeri u zemërvir është ai njeri që ka tensionin 120/80. Njeri pragmatik është ai njeri i cili rrin në trag. Ati që i është bërë zemra mal, i ka siguru drutë e dimrit. Ah, që me lëndohë një herë, kur mi zure gishtat në derë. Njeri ziliqar është ai njeri i cili i bjen zilës. Nëse dënë të udhëtosh me njerin që e dënë, atëherë lidhëse pak më që ne ishin policia. Për që i pa të bëndi kush mirë, ato fshije. Aty, ku dhem dhëmbi, aty shkojnë donat. Telepatik është ai njeri të cilët i kanë me të patikat në delë. Asgjë nuk mund të mbrish në jetë lartë pa hypur në shkallë. Njeri i pastër është ai njeri i cili del prej tushit. Njeri tërheqës është ai njeri që tërheq gjëra të ndryshme. Për shembull, njeriu i përpikët është ai njeri kret që shto. Që qaj bënd tash? Specialist është ai njeri që blin speca me list. Për shemë, specat kuq, gjel për të botë, somborka, babura, e tjerë. Njeriu orator është ai njeri i cili ndreq ora. Silu, bote vjetër. Jo salata, po mish të pjekur.